5 fëmija në plagosur të djelën gjet një shpërthimi në Tetov në një lagje të banuar me popullsi Rome. Autoritetet bëjnë të ditur se dy vajzat të moshës 12 dhe 14 vjeqe janë në gjendje më të rëndë, por jashtë rrezikut për jetën, dhe se ato janë dërguar për mjekim në spitalin e Shkupit. Autoritetet policore nuk kanë njoftuar për lojën e mjetit shpërthyes, ndërkohë që thonë se hetimet po vazhdojnë. Dëshmitarët kanë pohuar për mediat lokale se në vendin e ngjarjes është krijuar një krater i dukshëm dhe shenja predhesh për rreth.